Në shtëpinë e Big Brother Kosova, aty ku çdo ditë është një përzierje emocionesh, strategjish dhe surprizash, ndodh një moment që prek jo vetëm banorët, por edhe publikun jashtë mureve. Elione dhe Klodi, dy banorë që prej ditësh kanë treguar një afërsi të veçantë, më në fund lën veten të lirë dhe i dorëzohen ndjenjave të tyre, duke u puthur brenda shtëpisë më të famshme në Kosovë. Gjithçka ndodh natyrshëm, pa zhurmë dhe pa teprime. Atmosfera është e qetë, dritat e buta të mbrëmjes krijojnë një ndjesë intimiteti dhe biseda mes tyre rrjedh lehtë. Prej kohësh, mes Eliones dhe Klodit ishte ndjerë një kimie e fortë, shikime të gjata, buzëqeshje të fshehta dhe momente heshtjeje që flisnin më shumë se fjalët. Por këtë herë, tensioni emocional shndërrohet në një çast të sinqert afrimiteti. Klodi i afrohet Eliones me një qetësi që tregon siguri dhe ndjenjë. Elione, e emocionuar por e buzëqeshur, nuk tërhiqet. Në atë moment, gjithçka rreth tyre duket se ndalon. Zhurmat e shtëpisë zbehen dhe mbetet vetëm afërsia e tyre. Puthja vjen si një vazhdim logjik i gjithë asaj që ishte ndërtuar me kohë, e butë, e ndjerë dhe plot emocion. Ky moment nuk kalon pa u vënë re. Kamerat e Big Brother Kosova e kapin çastin, ndërsa publiku sheh dy persona që, përtej lojës dhe strategjive, zgjedhin të ndjekin zemrën. Elione duket e çliruar, me një buzëqeshje që reflekton lumturi dhe siguri, ndërsa Klodi shfaqet i qetë dhe i vendosur, sikur ky moment të ishte diçka që e kishte pritur prej kohësh. Banorët e tjerë reagojnë në mënyra të ndryshme. Disa buzëqeshin, disa habiten, ndërsa të tjerë fillojnë menjëherë të komentojnë nëse kjo puthje është ndjenjë e vërtet apo pjesë e lojës. Por për Elionen dhe Klodin, në ato sekonda, asgjë tjetër nuk ka rëndësi. Është thjesht një moment i tyre, i sinqert dhe i pastër. Kjo puthje shënon një kthes të re në dinamikën e shtëpisë. Marrëdhënia e tyre tani është në qendër të vëmendjes, duke sjellë emocione të reja, xhelozi të mundshme dhe pyetje të mëdha për